Ble, duan dalim pak në dy zhvillime tjera të gjykatës kushtetuese, është ka vendosur të marrë në shqyrtim gjykata kushtetuese kërkesën e bërë nga një grup deputetësh Partisë Demokratike për dy komisionet timore, çështjen me Gonigal dhe zgjedhjet e 11 Marit, komisionet timore. Dhe kjo historia e komisionet timore, si është Ble? Komisionet e timore, për këtë çështje që edhe këtë parashikon kushtetuta, ka disa vendime të gjykatës kushtetuese, ka nëse ju e mbani mend rastin e zonjës Gjaçka, futjen tjerë, edhe në këtë logjikë, edhe vetë gjykata kushtetuese në disa vendime që ka marrë, i ka hapur një terren të madh edhe vetes me pa të drejtë, edhe majorancës për ta mbajtur pezu një çështje të caktuar. Këto çështje duhen futur në shqyrtim, nëse edhe ngelen në domenin kur çështjet për cilët kërkohet ngritja e një komisioni timor janë të përcaktuara qartë në objekt, në fush, dhe çfarë kërkon të jetohet, atëherë ngritja e këtyre lloj komisioneve nuk mund të refuzohet a priori vetëm me një vendim me shumicë kartone, por do duhet arsyetuar. Tashmë unë pres që të shqyrtohet gjykata kushtetuese, po të marrë drejtimin e vet sa më shpejt. Do duhet që sepse ne na ka ndodhur që ka urdhëruar gjykata kushtetuese ngritjen për rastin e zonjës dhe sërish nuk është bërë derisa kaloi fundi i mandatit legjislativ dhe u mbyll historia. Do duhet të ketë një vendim shtërues që mos lërë më pastaj si ka shumë të vështirë gjykata kushtetuese në rastin konkret, sepse në disa vendime në 2016 që kur kanë qenë rastet Koçokokëdhima, kanë qenë ca të kësaj natyre, por domenin të kërkimit që bën një përshtim një komision hetimor parlamentar që lidhet me një çështje apo një mandati, hetimin e veprimtarisë të caktuar shtetërore etj. Ka mbajtur disa qëndrime të veta. Normalisht trupa gjyqësore evolon, do të thotë ripërtërihet, ndryshon. Dhe secili gjyqtar shpreh mendimin e vet, mund dalin edhe po themi gjyqtar me mendime nga më të ndryshmet aty. Por do duhet që me atë lezetin procedurial apo me teknikën legjislative të shkruarit se ai vendimi i gjykatës kushtetuese është në një fal rregull, është rregull ai për të zbatuar në gjithë përmbajtjen e tij, do duhet ta unifikojë tashmë qendrimin për të krijuar rregulla më të forta. Fakti që merret në shqyrtim çfarë do thotë? Ose për të detyruar Kuvendin e Shqipërisë për të rishkruar disa çështje në rregullore me qëllim. Mund të detyrojë në vendim? Konstaton vakumsh. Okej. Dhe ja lë detyrë organin që ka përdetyr ta plotësoj plotësimin e normës në këtë drejtim me qëllim që të mos kemi një apo dy çështje. Sepse veprimtaria legjislative, jeta shoqërore zhvillohet, do të thotë që ne mund na pjell veprimtaria legjislative problematika të cilat ndeshen nga një interpretim i njëjtë vendimi i gjykatës kushtetuese, thotë majoranca, ndërsa opozita përdor një vendim tjetër të gjykatës kushtetuese dhe normën kushtetuese. Atëherë kush do t'i mbledhë bashkë këto? Do t'i mbledhë gjykata kushtetuese me një vendim, duke konstatuar edhe faktin që mund të ketë një rregullim të ri ligjor që mund t'i hapi rrugë. Nuk është asgjë e keqe, nuk e ndalon dot gjykata kushtetuese edhe në rastin e zonjës kërkesës kryeministit për çështjen me SPAK, konstaton boshllik ligjor, vakum ligjor. E konstaton dhe orienton organin përgjegjës të plotësojë normën. Kështu që në rastin konkret, nëse do duhet të ribër norma në këtë kuadrin e ri të nismave për ndryshimin e kushtetutës dhe të disa ligjeve të rëndësishme të vendit, unë i bëj thirrje edhe opozitë pse jo, përderisa janë të nevojshme, bëhu bashkë dhe rregullojë në mënyrë që ne shqiptarët në televizion, më falë se po i drejtojmë kështu, të mos ndjekim debate boshe, për fjalë që unë i kuptoj kështu, ti i kupton ashtu. Që ka ndodhur gjithmonë. Por të bëjmë në unison dhe të fokusohemi te çështjet që kanë rëndësi për vendin, për ne, për shoqërinë. Jo të debate boshe që vetëm shtym kohën, por nuk prodhojnë në them. Fakti që u morën shqyrtim çfarë do thotë Bled, se mund të asgjë ka gjetur me vend element të trajtimit të kërkesës. Pra nosjen në një kolegj paraprak, vendoset nuk ka lëndë kushtetuese dhe këtë mbrapa. Por në të tilla raste asnjëherë nuk ngel pa u kaluar për shqyrtim. Një tjetër çështje që ka pranuar për të shqyrtuar kërkesa e Berishës për shqyrtimin antikushtetues, vendosës masës detyrim paraqitje për çështjen partizane. Edhe këtë gjykata kushtetuese ka vendosur ta gjykojë. Ka mbajtur disa qendrime gjykata kushtetuese lidhur me kërkuesin do të jetë herë e tretë që shkon zoti Berisha në gjykim kushtetues, sepse ka masën detyrim paraqitje. Po, se ka disa vendime të shprehura, ndoshta ka kërkuar revokimin e kësaj mase apo zvendësimin apo shfuqizimin e saj komplet. Shfuqizim papranueshëm me kushtetutën të vendimit kaq shkallës posaçme të apelit. Më duket se do këtë ngelur në fuqi nga gjithë shqyrtimet që janë bërë dhe ajo detyrim paraqitje e detyron zotin Berisha të shkojë një herë në 2 javë në prokuroritë posaçme
ndërkohë që veprimtaria edhe jeta e tij politike datë që nuk mund të jetë aq aktiv se ai është prezent publik dhe nuk është se garanton më kjo masë hetimin penal të çështja ka kaluar në seancë paraprak. Ka bërë kërkimet në shkallë të parë, në apel. Ku mund të jetë shkelja e kushtetues? Po mund vetiu masa e sigurimit në të tilla subjekte nuk duket e nevojshme detyrimin për të paraqitur për çfarë? Çfarë do garantojmë ne në funksion? Ja u paraqita firmosat e katit parë ku ma lej oficeri ose në kat dytë ku është oficeri. Çfarë garantoj? Kur kemi të bëjmë me subjekte kryetare në opozitës në vend. Do iki, do t'i shmangë drejtësisë. Po jo, pra nuk bëhet. Kur vetë s'pak e dikte, pse s'pranon, po më the, tashmë që çështja nga çuar në gjykat, mund të thosh, po iku duash ata. Drejtësia tash do ta bëj, se erdhi çështja në gjykat. Hetimi nuk ma prish dot më. Por në të tilla raste këto vlerësime duket sikur marrin ngjyrime politike dhe pastaj edhe qasjet personale të subjekteve apo të funksionarëve të drejtësisë bëjnë atë që marrin mendime hezitojnë marrin mendim drejt. Okej, Albert, kam një çështje të fundit, sepse historia e gjyqtarit Irina Gjoka, çfarë ndodh me vendimin e saj? Nëse provohet, gjithmonë. Kishte bërë për këtë çështje kishte bërë një goxha vlerësim shumë cilësor, zoti Eduard Alimi në një postimin e tij publik, referuar disa vendimeve të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, ku lidhur me parimin e zbatimit standardit kushtetues dhe aty të konventës, a ka cënuar vendimarrja e kësaj gjyqtare parimin e gjykatet pa anësime të caktuar me ligj? Pra do të thotë që caktimin e saj mund prezumohet i paligjshëm dhe rrjedhimisht vendimar, nuk mund të merret a priori për gjithë vendimarrjet e saj, absolutisht. Çdo njeri që mendon se ky parim është shkelur, mund ta adresojë si kërkim për rishikim në gjykatë kushtetuese? Apo në gjykatën kushtetuese, në gjykatën shkallës parë mund ta bëj. Si mund, për një rast konkret, për shembull Berisha, çfarë mund të bëj? Po çan, po marr një rast. Marrim rast ose edhe zoti Meta, këdo nuk ka rëndësi, ose zoti